Pavarësisht protestës së studentëve të mjekësisë, qeveria nuk tërhiqet nga nisma e saj për ta bërë të detyrueshëm punësimin e tyre 3 vitet e para në Shqipëri. Ministri i Arsimit, Evis Kushi, thotë se pas disa vitesh Shqipëria rrezikon të mbetet pa mjek dhe se nisma do të konsultohet me grupe të tjera. Pas mbledhjes së qeverisë, ministria deklaroi se pjesë e kësaj nisme do të jenë dhe studentët që tani më vijojnë studimet në Universitetin e Mjekësisë. Marë gjitha masat, nuk do të ketë asnjë vonesë dhe pikërisht kjo ka qenë arsyeja pse ne kemi përfshirë dhe shkollën në këtë proces. Që do të thotë në mënyrë paralele të gjitha shkollat janë duke vlerësuar korrigjimin e testeve. Kështu që unë ju siguroj që ne dhe ju garantoj që ne do t'i përmbahemi të gjitha afateve për të dhënë rezultatet finale, për të marrë maturantët diplomat e tyre në duar dhe për të vazhduar më tej aplikimin qoftë në Shqipëri apo qoftë jashtë vendit. Pra janë parashikuar afatet dhe ne do t'i qëndrojmë strikt, do t'i respektojmë gjitha afatet. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se në kuadër të autonomisë spitalore, qeveria ka marrë vendim që lejon praktikat e dyfishta të mjekëve specialist. Të gjitha spitalet të cilat do ecin përpara me modelin e ri të autonomisë spitalore dhe të cilat do të kenë përfituar kartën e autonomisë menaxheriale, do të kenë mundësi që të ushtrojnë dhe instrumentat të tilë, si kurse është instrumenti i praktikës dyfishta. Praktika dyfishe është një instrument i cili i lejon mjekët të kryejnë konsulta ambulatore jashtë regjimit punës, duke mundësuar që të kenë pra të drejtën për të ofruar konsulta ambulatore jashtë sistemit të regjimit, jashtë sistemit të referimit për pacientë të cilët zgjedhin mjekun dhe të cilët pra nëpërmjet të gjithë instrumentit të krijuar mundet pra të kenë mundësim për të konsultuar me mjekun që duan jashtë kohës së punës që mjeku ka me spitalin, duke përcaktuar kështu edhe tarifat të ndryshme të përcaktuara nga bordi i spitalit. Ministra Manastirliu tha se mbështetja financiare do të jetë deri në 30% të pagës bruto. Por mundësia që ne japim mjekve që të kryen konsulta ambulatore jashtë regjimit punës, jep mundësi natyre edhe për të patur një mbështetje financiare shtesë e cila nuk e tejkalon masën e 30% të pagës bruto.